Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sibora Bitri dhe bashkë do të jemi në edicionin e mesditës, se nisim këtë hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Një ngjarje rëndë ndodhi në fshatin Zumblak Malishit në mbrëmjen e të shtunës, kur burri 55 vjeçar shkoi në shtëpinë e gruas, e vrau atë me armë zjarri dhe më pas e hodhi në një grup septike. Policia vunë në ndjekje të autorit dhe vetëm në orët e para të mëngjesit të sotëm arriti ta lokalizonte. Pasi qelloi disa herë drejt policisë duke bërë rezistencë, 55 vjeçari u vët vrarë me armën që vrau dhe gruan. Gjergji Mullalli, 55 vjeçari që vrau me armëzjarri bashorte në fshatin Zëmblak të Maliqit, vrau veten me armën e krimit. Policia e Korçës njoftoi zyrtarisht se 55 vjeçari prej mbrëmjes së të shtunës u fshen në një banesë të braktisur në fshatin Zëmblak dhe pasi u rrethua nga policia, qelloi me kalashnikov në drejtim të tyre. Edhe pse uniformat blu i bën disa erthirje të dorëzoi, Mullalli hapi zjarr në drejtim të tyre. Dhe më pas vrau veten me armën e krimit. Mbrëmjen e së shtunës ai qelloi për vdekje bashkëshorten e tij, 46 vjeçaren Mimoza Mullalli, dhe më pas trupin e pajet e hodhi në një grop të ujrave të zeza pranë banesës. Sipas familjarëve të çifti bashkëshortëve, ishte në proces divorci për shkak të konflikteve të vazhdueshme, ndërsa viktima prej muajit nëntor ishte pajisur edhe me urdhër mbrojtje nga gjykata e Korçës. Kishte konflikte çifti? Kishte, ishte një vit me urdhër mbrojtje. E dhunonte vajzën? Po, po. Po e dhunonte edhe e mori urdhër mbrojtje te dënëndore kishte me urdhër mbrojtje. E dhunonte gjithnjëherë. E dhunonte edhe në Greqi kur ishin, e dhunonte. Edhe këtu kur erdhi këtu e dhunonte. Bile kishte vajtur edhe vajza në motra në çupa tjetër atje në Greqi që punovi. Kur erdhi nga Greqia ju deshte ta e goditi e vra deshe ta ambyste. Shkak për konfliktet dyshohet se ishte xhelozia. Mimoza Mullalli jetonte së bashku me djalin në banesë ku ndodhi ngjarja, ndërsa bashorti, nga dita e marrjes së urdhit të mbrojtjes, jetonte në një tjetër banesë. Mësohet se viktima është qelluar me armë zjarri nga një distancë afërt, ndërsa njëri prej plumbave e ka prekur në pjesën e krahërorit duke i shkaktuar edhe vdekjen. Edhe në qytetin e Fierit ndodhi një krim i ngjashëm atë në Malish, por në këtë rast fatmirësisht gruaja shpëtoi. Pas njoftimit të marrë se në lagjen Sheqi i Madh ka ndodhur një plagosje me armë zjarri, policia ka shkuar në vendngjarje dhe ka zbuluar se 48 vjeçari, pas një konflikti me bashkëshorten e tij, një vajzë 28 vjeç, e ka plagosur atë me armë zjarri pistolet dhe më pas është larguar. Efektivët janë vënë në ndjekje të autorit dhe kanë bërë të mundur kapjen dhe arrestimin në flagrancë të tij. Vajza ndodhet në spital i jashtë rrezikut për jetën. Narim pasi rrezikoi jetën e plazhistëve. Policia kufitare e Sarandës ka ndaluar në plazhin e Ksamilit një skaf që po lëndronte brenda zonës kufizuar përmjetet lëndruese. Për këtë shkelje drejtuesi u ndëshkua me masën administrative 100.000 lekë të rinj. Gjithashtu, ky drejtues është ndëshkuar edhe me masën administrative 10.000 lekë të reja pasi ka patur mungesë dokumentacioni në bordin e mjetit. Ministri i Brendshëm Tauland Balla është takuar me strukturat e policisë së Gjirokastrës dhe ka deklaruar se uniformat blu duhet të korrigjohen. Policia duhet jetë më shumë vetë korrigjuese dhe duhet perceptohet vetëm dhe vetëm si simboli lishmërisë. Polici duhet jetë një model, një referencë për qytetarët, ka thënë Balla. Ministri ka shtuar se kur liqet shkelen nga policët, pasojat janë shumë fish më të rënda dhe kjo tronditë besimin publik jo thjesht e policia, por të shteti dhe ligji. Balla njofton se paralelisht po punohet për një paketë ligjore, e cila do të përmirësojë eficiencën në policisë. Premarrjes së detyrës së tij pas dhunës brutale të Fisit Raja në Kruj, Balla ka fokusuar punën në përgjigjimin e çdo rasti kur grupet kriminale janë goditur bashkë me punonjësit e policisë që i mbronin apo i ndihmonin. Qeveria do të integrojë inteligjencën artificiale në shërbimet publike. Kryeministri Rama tha se së shpejti i Albania do të flasë qytetarëve me zë dhe figurë përmes robotëve të kësaj inteligjence që do të ndihmojnë qytetarët gjatë aplikimeve. Rama foli për një riorganizim të ri, por nuk pranoi dhe as mohoi mundësinë e ndryshimit të ministrave. Së shpejti, portali Albania do të flasë qytetarve me zë e figurë duke i ndihmuar teksa ta hyjnë në sistem për të marrë shërbime. Kjo do të mundësohet, siç tha Rama,
nga përdorimi i inteligjencës artificiale. Që i Albania në fillim të sezonit pas pushimeve, do të komunikoj me qytetarët. Do të komunikoj me qytetarët njësoj si ChatGPT-a. Pra, i Albania nuk do tjetë më me thjesht me shkrim, por do të marrësh në FaceTime dhe do komunikosh me i Albanian dhe ai personi që nuk është i person real, por që është i person që i di të gjitha ato që duhet di për nevojët e tua, do të drejtoj, kliko këtu, kliko aty, shkruaj këtu, shko aty dhe do kryesh shërbimin. Mbledhja dy ditore në Tepelen ka ndihmuar qeverinë të krijojë një plan të riveprimi, por kryeministri nuk u përgjigj drejt për drejt, nëse kjo përfshin edhe ndërrimin e ministrave. Ne gjithmonë kemi tendencën ti lidhim reformat me njerëz, me persona dhe me lirime e mërime apo edhe me shkarkime. Mohoi që Damian Gjiknuri ta ketë shkarkuar si sekretar të përgjithshëm prej përfshirjes së tij në dosjen e timore të SPAK. Po të nisemi në vendimarrjet tona nga fashethemet apo nga përfshirjet paraprake të kujtdo qoftë në i proces analize qoftë e timore, atë unë nuk di kush mbetet këtu në këtë vend pa u bërë pis. Kryeministri pra lajmëroi një zhvillim të ri pozitiv në fushën e energjisë, por nuk dha detaje, duke thënë se është ende konfidenciale. Mirë, pjesëmarrja të ulët, krahasuar me zgjedhjet e mëparshme, Lulzim Basha merr mandatin e 4-të si kryetari i Partisë Demokratike. Zgjedhjet në PD u zhvilluan në një kohë kur Këshilli Kombëtar vendosi mos t'i njohë dhe në gjykatë dërguar një padi për të hequr emrin e Bashës nga regjistri i partive politike. Pas vulës, PD preti zgjidh gjykata edhe çështjen e kryetarit. As edhe një dit nuk hyri te kjo seli, por me një grusht votash, me heshti dhe me një grup që punoi për të. Lulzim Basha hyri këtë mbrëmje 29 koriku, si kryetari saj. Ishte vetëm 1/3 e demokratëve të PD-së së përqarë që votoi këtë të shtun, dhe me një grup të larguar që dikur ka qenë krahu i tij i djathtë, i betejave me Ramën, por edhe më të ashpra e të dhunshme me Sali Berishën, që ja mori dhe e mban selin. Fitues të zgjedhjeve për kryetar të Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, i cili që nga ky moment shpallet kryetar i Partisë Demokratike Shqiptare. Gazmend Bardhi, Jorida Tabaku dhe shumica e deputetëve e braktisën në këtë rikthim të tij, me një garë që ata e akuzojnë se është fars dhe që sipas shumë gjasave do të përfundojë në gjykatë, duke përsëritur një seri të re për vulën e PD-s. Kandidati Lulzim Basha ka marrë 16.196 vota. Vetëm kaq dolën për të votuar për Lulzim Bashën, që përballë pati një të panjohur. Gjergji Hani ka marrë 1.657 vota. Mes militantëve që e mbështesin Basha pak pas shpalljes së rezultatit, u kërkoi atyre të mos humbasin kohë, por t'i përvishin punës për betejë të reja që i pret përpara. Le ta nisim pra së bashku këtë rrugtim. Pa cinizëm dhe pa dashakisi ndaj askujt. Me dhemshuri për fatet e çdo shqiptari. Në këtë rikthim të tij, Basha u foli vetëm mbështetësve të vet, pas sqaruar nëse edhe ai do të veprojë si Sali Berisha për t'i arritur selinë e madhe të PD-s. Lulzim Basha nuk e ndali asgjë për të shkuar i kënaqur te kutitë e votimit që të dielën të zgjohet kryetar. U shfaq i veshur me bluzë ngjyrushtarake njësoj si Zelenski dhe u përpoq të përcillte besim demokratëve dhe t'i thërriste për herë të katërt që të votonin për të. U bëri thirrje të harrojnë humbjet e tij, por ndryshe nga Basha, demokratët nuk harrojnë. Ata e braktisën në garën fiktive të katërt. Të dielën Basha gdhiet general, por ndryshe nga Zelenski, ai do të jetë vetëm generali një ushtrie të vogël. Erneta Shevroja, ABC News, Tiranë. Në 10 vite, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u dha demokratëve dhe vetes vetëm humbje. Rezultatet e votimeve në 4 garat për lider të PD tregojnë një rënë teksuar të përkrahjes së tij nga antarësia. Basha merr mandatin e tij të katërt me 2 herë më pak vota se në vitin 2021 dhe 3 herë gjysmë më pak se në 2017.
Lulzim Basha u bë kryetari i Partisë Demokratike për herë të parë në vitin 2013, kur Sali Berisha u detyrua të jepte dorëheqjen pas atyre që u cilësuan si 1 milion shuplakat e socialistëve. Në atë kohë Basha ishte figurë re e listës blu dhe garën për kryetar të Partisë Demokratike e bëri me Sokol Yoldashin, në një fushat që në memorien e demokratëve cilësohet si më e forta brenda së djathës. Më 23 korrik të 2013-s Basha fitoi me 33220 vota përballë 8060 votave të Yoldashit. Një fitore kjo e tij që krijoi shumë pakënaqësi brenda partisë në atë kohë. Vet Berisha e cilësoi pasardhësin e tij si histori suksesi të të riut shqiptar në liri që do të sillte një fillim të ri të fuqishëm të PD-s. Gjatë 4 viteve në krye të Partisë Demokratike deri në zgjedhjet e ardhshme për rinovimin e mandatit të tij, për Lulzim Bashën thuajse vepronte në hijen e mentorit të tij, Sali Berishës. Pas zgjedhjeve të 25 qershorit të 2017-s, Basha mori goditjen e parë nga të majtët me një rezultat turpërues me vetëm 43 deputet në parlament. Por pavarësisht humbjes, Lulzim Basha vijoi të qëndronte në krye të Partisë Demokratike dhe jo të jepte dorëheqjen sikurse parashikonte statuti. Basha vendosi të kandidonte sërish për lider të PD-s në zgjedhjet e 22 korrikut të 2017-s, ku fitoi me 53931 vota përballë Eduard Selamit, i cili mori 5135 të tilla. Ndërsa Astrit Patozi refuzoi të hynte në garë duke i cilësuar zgjedhjet brenda partisë si farsë. 4 vite më vonë, në 13 qershor të 2021-shit, lideri i Selis Blu, i cili i vijonte talinte e Partinë Demokratike në opozit, hyri në garë për mandatin e tij të tretë. Përballja e tij këtë radhë me 4 kandidatë të tjerë në garë, Edit Harxhin, Fatbart Kadillin dhe Agron Shehajn, i dha Bashës një goditje të fortë. Ndryshe nga 2017-a, Basha humbi 1% të madhe të mbështetjes antarësisë dhe fitoi me 32882 vota. Demokratët me Bashën kryetare shohin veten gjithnjë në opozit dhe me shumë firo mandatesh ndaj të majtëve. Por jo vetëm aq, në vijim Partia Demokratike po shkatronte vetveten. Me përjashtimin e Sali Berishës pas shpalljes non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Antarësia Demokrate u vendos para dy zgjedhjeve, foltore së Berishës dhe linjës së Bashës. Më pas ai dha dorëheqjen, por vetëm publikisht në 21 mars të 2022-shit, që nga ky moment PD po thërmoi edhe më shumë, dhe në zgjedhjet e 14 maj të 2023-shit e çuan atë në një rezultat katastrofik. Megjithatë, edhe pas një viti pushimi politik, Basha rikthehet në garë për të rimarr postin e liderit PD-s, por demokratët më 29 korrik i dhanë atij gjysmën e votave të dy viteve më parë dhe 3 herë gjysmë më pak se 2017-a. Lulzim Basha mori vetëm 16196 vota nga antarësia e PD. Sanksionet e BE nuk do t'i hishën Kosovës, derisa ajo të plotësoj kushtet për shtensionimin në situatës në veri dhe mbajtjen e zgjedhjeve atje. Ambasadori Francës në Kosovë thotë se qeveria Albin Kurtit nuk po bën asnjë përparim në këtë drejtim. Ambasadori tha se mungon dhe bashkëpunimi mes policisë Kosovës dhe misioneve ndërkombëtare. Qeveria Albin Kurtit nuk po bën mjaftueshëm në mënyrë që bashkimi evropian të heqë masat ndëshkuese të marra ndaj Kosovës. Kjo ishte ajo çfarë deklaroi ambasadori francez në Prishtinë në një intervistë për median kosovare Gazeta Express. Koha po kalon dhe nuk po shohim asnjë përparim. Ka ende zotime për të zbatuar, për shembull në koordinimin ndërmjet policisë së Kosovës dhe misioneve ndërkombëtare dhe në vlerësimin e sigurisë. Nuk shohim ndonjë progres as për zgjedhjet e parakoshme as për miratimin e akteve nënligjore, konform nenit 72 të ligjit të qeverisjes lokale për zgjedhjet. Masat e marra nga Bashkimi Evropian janë të kthyeshme. Ato nuk u morën lehtë, por qeveria e Kosovës ende nuk i ka plotësuar kushtet e nevojshme për heqjen e tyre. I pyetur nëse ka garanci se serbët do marrin pjesë në zgjedhjet e reja në komunat e veriut, ambasadori deklaroi se qytetarët serb duhet kuptojnë nga 23 prilli se bojkoti nuk është zgjidhje. Gjatë zgjedhjeve të 23 prillit ne shprehëm keqardhjen për mos pjesëmarrjen e serbëve në procesin zgjedhor. Inkurajimi i bojkotit nuk i ka shërbyer qytetarëve siç po e shohim çdo ditë. Ne presim që serbët e Kosovës të marrin pjesë në këto zgjedhje kur ato të mbahen. I pyetur mbi propozimin e kryeministrit shqiptar Edi Rama që Brukseli të organizojë një konferencë ndërkombëtare mbi Kosovën dhe Serbinë, ku palët nuk do lejoheshin të dilnin pa arritur marrëveshje, ambasadori francez në Prishtinë tha se sipas tij diçka e tillë duhet të ndodhë në shtator. Në këtë fazë një takim i ri i nivelit të lartë ndërmjet BE-s, Kosovës dhe Serbisë duhet të organizohet në fillim të vitit shkollor. Por i takon emisarit Europian, Zotit Lajçak, që të vendos ritmin e duhur të bisedimeve. Ne kemi besim të plot tek ai. Ambasadori francez në Kosovë, Oliver Geron, deklaroi se themeli asociacionit të komunave me shumit serbe është një element thelpsor për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit, ndërsa shtoi se marrëveshjet e vitit 2013 dhe vitit 2015
nuk cënojnë kushtetueshmërinë e Kosovës. Oliver Geron tha se qeveria Albin Kurtit mund të angazhohet vetë për të propozuar një model asociacioni. Ndërko Albin Kurti nuk shfaq asnjë shenjë pendese apo reflektimi për mbylljen e një nga mediave më të mëdha në Kosovë, vetëm se kishte disa parregullsi në dokumentacion. Dy ditë më parë reaguan vendet e Quintit që bënin thirrje të mos cënohet liria e medias, ndërsa sot Kurti thotë se ka zbatuar vetëm ligjin. Albin Kurti sfidon sërish vendet e Quintit, kësaj herë lidhur me vendimin e qeverisë së tij për mbylljen e televizionit Klan Kosova. Pasi Shtetet e Bashkuara, Franca, Gjermania, Italia dhe Mbretëria e Bashkuar në një deklaratë të përbashkët thanë se mbyllja e Klan Kosovës është një vendim jo proporcional dhe se nuk mund të cënohet liria e shprehjes. Albin Kurti mendon sërish se ky vendim i qeverisë së tij nuk ishte një gabim. Kosova ka 468 biznese të regjistruara, aktiviteti kryesor i të cilave është media, si dhe 114 kompani të licencuara audiovizuale. Zbatimi i rregullave të tilla kundër një shkelce të vetëm nuk e kërcënon pluralizmin medial. Kryeministri i Kosovës, i cili mbron vendimin për mbylljen e medias më të madhe në vend, kërkon të heqë përgjegjësinë nga vetja duke thënë se organet që marrin vendime të tilla nuk qëndrojnë në zyrën e tij. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë hodhi poshtë ankesën e Klan Kosovës për shfuqizimin e pezullimit të certifikatës së biznesit të televizionit privat këtë të premte. Komisioni për shqyrtimin e ankesave për regjistrimin e bizneseve vendosi të premten se Agjencia Kosovare për regjistrimin e bizneseve kishte vepruar në përputhje me ligjin kur e pezulloi certifikatën e biznesit të Klan Kosovës. Aktori dhe regjizori i njohur shqiptar Gjenc Fuga ka pësuar goditën në tru dhe duhet të nështrohet një ndërhyrje kirurgjikale në një spital privat. Operacioni kushton 19.000 euro dhe familje ka të pamundur për të përballuar. Bashkëshortja, aktori Eni Jani ka kërkuar ndihmë përmes Facebookut. Nuk u desh më shumë se një ndjetor që shumë e kërkuar jo vetëm të arrijej, por edhe të tej kalohej. Sërish aktoria ka shprehur falënderimet përmes Facebookut të gjithëve atyre që treguan solidaritet dhe kontribuan. Aktori 52 vjeçar Gjenc Fuga ka lindur në Vlorë dhe ka interpretuar shumë role në skenën e teatrit kombëtar. Fuga është dhe pedagog në Akademinë e Arteve. Dhe sigurisht i urojmë shërim të shpejt Gjenc Fugës. Ndërkohë, përfundojmë këtu edicionin e mesditës. Për më tepër informacion, mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku më vetëm një klik për edicionin me të reja dhe zhvillimet më të fundit. ABC News e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Bashkë do të jemi sërish në edicion në orës 15. Deri atëherë, mirupafshim.